Zonja dhe zotërin, ju përshëndes sërish. Qeveria po ndryshon ligjin që takson kompanit që nxjerrin naftë nga nën toka shqiptare. Nga 3.5 miliard dollar naftë eksportuar, shteti nuk ka marrë asnjë dollar tatim. Skema e re tatimit mbi ata që shfrytëzojnë pasuritë nën tokës do të sjellë më shumë para në buxhetin e shtetit. Në kulmin e protestave të fermerëve, qeveria vendosi që vitin 2019 jap një subvencion direkt për prodhuesit e qumshtit, 3 milion euro. Vendimi parashikon që për çdo 1 litër qumësht shitur, qeveria të kompensoj fermerët me 10 lekë. Fermerët për disa ditë rresht protestonin duke derdhur qumshtin në rrugë për çështjen e taksave. Në Qershor do të hapet një korsi e bypassit të Fierit, rrugës që shmang trafikun e tmerrshëm që krijohet gjatë fluksit të pushuesve drejt Bregdetit. Bypassi i Fierit duhet të kishte përfunduar një dekadë më parë, por vonesat në prokurimin e fondeve dhënë nga donatorët europian dhe falimentimi i kompanisë ndërtuese sollën zvarritje. Serbia do të padis në gjykatën e arbitrazhit qeverinë e Kosovës për çështjen e taksës mbi mallrat e saj. Kjo u deklarua sot në Beograd, ndërsa shefja e qeverisë serbe e mori përgjigjen nga ministri kosovar Valdrin Luka, i cili tha se taksa nuk do të hiqet. Ky debat megjithatë nuk i pengoi të dy vendet të nënshkruanin marrëveshjen për heqjen e tarifave roaming në Ballkan. Kërcënimi që vjen nga Rusia ishte në thelb të një fjalimi që shefi NATO-s mbajti para Kongresit Amerikan në Washington. Jens Stoltenberg deklaroi se megjithatë në Europë nuk do të vendoset asnjë bazë raketash toksore bërthamore si kundërpërgjigje për kërcënimin rus dhe rrezikun e një lufte të re të ftohtë. Qeveria po ndryshon ligjin që takson kompanit që nxjerrin naftë nga nën toka shqiptare. Nga 3.5 miliard dollar naftë eksportuar, shteti nuk ka marrë asnjë dollar tatim. Skema e re tatimit mbi ata që shfrytëzojnë pasuritë nën tokës do të sjellë më shumë para në buxhetin e shtetit. Njëkohësisht do të ndryshojë edhe çdo kontratë e re që do të nënshkruhet në të ardhmen. Ministria e Financave ka hartuar një projekt ligji i cili mbyll një nga skemat më të mëdha të shmangjes së taksave në Shqipëri, atë të prodhimit të naftës. Edhe pse në 20 vitet e fundit, kompanitë koncesionare të udhëhequra nga Bankers Petroleum kanë eksportuar mbi 3.5 miliard dollar naftë nxjerrë nga nën toka e Shqipërisë, deri më tani nuk kanë paguar asnjë lek tatim fitimi për shkak se deklarohen me humbje. Drafti i firmosur nga Ministra e Financave Anila Denaj ndryshon rrënjësisht skemën e taksimit përmes dy masave të reja. E para është rritja e tatim fitimit për nën-kontraktorët. Tatim fitimi mbi kompanitë koncesionare të naftës është 50%. Por nën-kontraktorët që punojnë për këto kompani paguajnë vetëm 15%, njësoj sa të gjitha bizneset e tjera. Kjo diferencë ka qenë një nga format kryesore përmes së cilës koncesionarët kanë shmangur qindra miliona dollar taksa që duhet të shkonin në buxhet. Skema është e thjeshtë. Kompanitë të cilat shfrytëzojnë vendburimet e naftës, pjesë ndërmuese të investimeve apo operacioneve të përditshme kryen përmes nën-kontraktorëve, duke i paguar qindra milion dollar. Rrjedhimisht në vend që të taksohen me 50% si fitimet të koncesionarëve, këto të ardhura taksohen vetëm me 15%, pasi shkojnë si fitime për nën-kontraktorët. Për të mbyllur këtë shteg shmangje, drafti i ri e bën tatim fitimin 50% edhe për nën-kontraktorët. Masa e dytë është ajo që i detyron kompanitë e prodhimit të naftës të paguajnë tatim fitim menjëherë sapo realizojnë të ardhura. Aktualisht këto kompani edhe kur dalin me fitim nuk paguajnë tatim fitimi, derisa të kompensojnë plotësisht të gjitha investimet e kryera në vite. Me draftin e ri, pavarësisht shumës investuar, kompanitë do të taksohen që në vitin e parë, kur realizojnë të ardhura nga shitja e naftës, pasi 15% e këtyre të ardhurave do të konsiderohen automatikisht fitim. Pra nëse një kompani arkëton 100 milion dollar nga shitja e naftës së prodhuar në Shqipëri, atëherë asaj do të njihen si kosto e atij viti vetëm 85 milion dollar shpenzime. Rrjedhimisht 15 milion dollar do trajtohen si fitim dhe do të taksohen me 50%. Kjo mas do të zbatohet vetëm për kontratat e reja koncesionare që lidhen këtë tutje, ndërkohë që burime nga Ministria e Financave thanë se edhe kontratat ekzistuese do të rinegociohen, si ajo e Patoz Marinsës apo të tjera. Drafti përbën një ndryshim rrënjësor në regjimin fiskal të hidrokarbureve, një fushë ku buxheti vlerësohet se ka humbur qindra milion euro taksa, edhe pse kompanitë kanë shfrytzuar pasuritë natyrore të vendit.
Në kulmin e protestave të fermerëve, qeveria vendosi që për vitin 2019 të japë si subvencion direkt për prodhuesit e qumshit 3 milion euro. Vendimi parashikon që për çdo 1 litër qumësh të shitur, qeveria të kompensoj fermerët me 10 lek. Fermerët për disa ditë rresht protestonin duke derdhur qumshtin në rrugë për çështjen e taksave. Fermerët që prodhojnë qumësh do të marrin subvencion 10 lek për çdo litër që shesin tek fabrika e përpunimit. Ministria e Financave ka dërguar në qeveri një vendim i cili kompenson efektet e uljes së rimbursimit të TVSH-s tek prodhuesit e qumshtit. Sipas vendimit, për të subvencionuar prodhuesit në vitin 2019, Ministria e Financave do të paguajë 300 milion lek, ose rreth 3 milion dollar. Por ndryshe nga skema e mëparshme, kur subvencioni bëhej përmes rimbursimit të TVSH-s tek agropërpunuesit, me vendimin e ri ai u jepet direkt fermerëve. Prodhuesit e qumshtit ishin ndër kategoritë më të prekura nga ulja e rimbursimit të TVSH-s nga 20% në 6%, e cila hyri në fuqi në 1 janar. Për shkak të kompensimit më të vogël, fabrikat e përpunimit ulën çmimin e blerjes nga fermerët, duke kërcënuar madje se do të furnizoheshin nga vendet fqinje. Kjo bëri që fermerët në shumë zona të vendit, si Lushnja apo edhe të tjera, të dalin në protesta, madje duke derdhur në mënyrë simbolike qumshtin në rrugë. Por pas situatës së krijuar, qeveria ka vendosur të ndërhyjë, duke zgjedhur si skemë për të lehtësuar prodhuesit e qumshtit subvencionin e drejt për drejt me para në dorë. Subvencioni do të jepet përmes Agjencisë së Zhvillimit Bujqësor dhe Rural, ku fermerët do të paraqesin faturën e shitjes tek përpunuesit. Sipas vendimit, ashtu si edhe për kompensimin e TVSH-s, subvencioni do të përfitohet vetëm nga fermerët e regjistruar me NIPT. Rritja me 4 herë shitjeve për eksport nga sektori peshkimit ka rritur gati 4 herë edhe numrin e të punësuarve. Kjo ka ardhur për shkak edhe të shtimit të njësive përpunuese të peshkut që shkon për eksport. Zgjerimi i eksporteve të peshkimit me 4 fishim në 5 vite ka rritur edhe punësimin në këtë sektor. Të dhënat zyrtare të Ministrisë së Bujqësisë tregojnë se numri të punësuarve në industrinë e peshkimit kaloi nga 2200 persona që ishin në 2013 në rreth 8200 persona në 2018. Rritja ka qenë ndjeshme veçanërisht 2 vitet e fundit ku përshtohen fabrikat e përpunimit të peshkut për eksportet. Potencialet janë edhe më të mëdha për shkak se flota po rritet për gjuetinë e sardeles dhe açukës, 2 produkte të cilat tashmë përpunohen direkt në vend dhe eksportohen në drejtim të rrjeteve të supermarketeve të Europës. Më parë pjesa më e madhe e këtyre produkteve trajtoheshin si rieksporte, ku peshku importohen nga jashtë, përpunojnë në vendin tonë dhe më pas rikthehen në tregjet e huaja. Karkaleci i detit dhe kallamarët e ngrirë janë 2 produkte të tjerë që mbajnë stampën Made in Albania. Sektori i peshkimit në Shqipëri është i vetmi i cili mbështetet me karburant pa taksa. Furnizimet e naftës me destinacion anijet e peshkimit janë të përjashtuara nga akciza, taksa e qarkullimit dhe taksa e karbonit. Kjo ka bërë që kostot për peshkatarët të ulen. Në Qershor do të hapet një korsie bypassit të Fierit, rrugës që shmang trafikun e tmerrshëm që krijohet gjatë fluksit të pushuesve drejt Bregdetit. Bypassi i Fierit duhet kishte përfunduar 1 dekadë më parë, por vonesat në prokurimin e fondeve dhënë nga donatorët evropian dhe falimentimi i kompanisë ndërtuese sollën zvarritjen. Një korsie bypassit të Fierit do të jetë aksesueshme nga automjetet përpara se sezoni turistik të futet në kulmin e tij. Ministra e Infrastrukturës dhe Energjisë Belinda Balluku ka inspektuar punimet në këtë vepër. 240 punonjës janë angazhuar nga kompania për përfundimin në kohë të rrugës. Punimet janë duke ecur me ritme të shpejta dhe synohet që njëri kraj kësaj nyjeje të rëndësishme për trafikun drejt jugut të vendit të jetë gati në fund të muajit qershor. Në 10 prill do të hedhim konstruksionin metalik të urës së Semën. Dhe në datën 22 prill, sipas grafikut të miratuar edhe nga supervizori, do të hedhim urën e Hoxharës. Pra, janë ura të prodhuara në Itali, të ardhura aktualisht janë gjendje stok në kantier dhe po montohen trarët në tokë fillimisht. Deri në 30 qershor kjo rrugë të jetë e hapur si shtam për mjetet e tonazhit të lehtë, pra që janë autobuset dhe automjetet private, nuk do jetë e hapur për kamionët. Gjatë verës, segmenti unazës së Fierit që shërben për tranzitimin e turistëve drejt jugut ka pasur ngarkesa të mëdha vitet e fundit. Madje në disa raste qytetarët kanë kaluar më shumë se 1 orë në trafik. Hapja e një prej korsive të bypassit të Fierit do të mundësoj shmangjen e trafikut që krijohet gjatë sezonit turistik dhe shkurtimin e kohës që duhet për të lidhur kryeqytetin me jugun e vendit. Kryeministri Edi Rama pati një bisedë telefonike me homologun e tij grek Aleksis Tsipras. Mediat në Athinë thonë se ata kanë folur mbi reformat e Shqipërisë në lidhje me hapjen e negociatave me Bashkimin Evropian,
Si dhe në lidhje me çështjen e pronave të minoritarëve grek. Le të ndjekim Aleksandr Markun. Në gjithë mediat greke zë një vend kryesor pas ditën e së njëjtës, lajmi se kryeministri Aleksis Tsipras ka pasur një bisedë telefonike me homologun e tij shqiptar Edi Rama. Por ndërsa mediat shqiptare theksojnë se dy liderët diskutuan mbi përgatitjet e nevojshme për fillimin e procesit antarësimit të saj në Bashkimin Evropian dhe reformat që duhet të përfundojë Shqipëria, burimet diplomatike greke japin dhe një anë tjetër të bisedës. Sipas tyre, Tsipras është përqendruar në mënyrë të prerë tek çështja e ligjit që ka publikuar Ministria e Turizmit në fletoren zyrtare disa ditë më parë dhe që më pas e ka tërhequr. Ligj që sipas kryeministrit grek prek pronat e minoritarëve në jug të vendit. Disa ditë më parë, Tsipras ka paralajmëruar Tiranën se në rast se ligji në fjalë zbatohet nga qeveria shqiptare, Athina mund të bllokojë procesin e integrimit evropian të Shqipërisë. Dhe këtë duket se ka ripërsëritur kreu i qeverisë greke, që siç thuhet, i ka bërë të qartë homologut të tij se çdo shmangje nga ligjet evropiane për të drejtat e pronës dhe të individit është e papranueshme për institucionet evropiane. Nuk është era e parë që Athina zyrtare thekson se respektimi të drejtave të minoritetit grek në Shqipëri është kusht për ecurinë europiane të saj. Tsipras dhe Rama kanë diskutuar gjithashtu dhe për zhvillimet rajonale dhe marrëdhëniet ekonomike dypalshe. Javët e fundit, me fillimin e protestave të opozitës në Tiranë dhe duke ju referuar gjithnjë zhvillimeve që prekin minoritetin, shumë media greke analizojnë se ndërsa Maqedonia e Veriut po ecën më e sigurt drejt marrjes së datës së hapjes së negociatave, rruga e Shqipërisë duket pak më e vështirë. Për Top Channel, Selanik, Aleksandr Marku. Kryetari i Partisë Demokratike Lulzim Basha deklaroi në Berlin se dalja nga parlamenti është pakthim. Në një intervistë për Deutsche Welle, ai tha se në Europë nuk shkohet me hile dhe me një shtet të kapur nga krimi. Basha i është rikthyer sërish djegjes së mandateve këtë herë duke folur për Deutsche Welle pas takimeve që ka zhvilluar me politikanët gjerman, pa lënë më njanë edhe zgjedhjet lokale të 30 qershorit. Dalja e opozitës nga parlamenti është një dalje pakthim. Kriza politike është reale, por është po kështu një oportunitet, një mundësi e madhe për të jo thjesht larguar një qeverisje të lidhur me krimin, por për t'i dhënë shqiptarëve një sistem demokratik funksional që i shërben atyre dhe jo partive. Çështja e zgjedhjeve lokale zgjidhet vetëm pasi të ndëshkohen ata të cilët janë kapur duke vjedhur zgjedhjet e përgjithshme dhe zgjedhjet lokale të kaluara. Prioritet dhe emergjencë kombëtare është rikthimi i besimit të shqiptarëve tek procesi zgjedhor. Reforma zgjedhore dhe mos funksionimi i gjyqësorit ishin dy çështje të tjera që u komentuan nga Basha, duke dhënë edhe opsionet e opozitës për secilën prej tyre. Hapi i parë i domosdoshëm është çuarja paradrejtësisë e gjithë politikanëve socialistë të kapur nga prokuroria zyrtarisht në bashkëpunim me krimin organizuar, duke shkatruar procesin zgjedhor të vitit 2017. Lideri opozitar u pyet edhe për financimet dhe personazhin Nik Muzin, për të cilat dak të përgjigje. I kam dhënë gjitha përgjigjet për këtë çështje dhe jam i bindur që nuk kam çfarë të shtoj apo të heq këtu në Berlin. Basha e justifikoi vizitën e tij në Berlin jo vetëm për të bërë prezent krizën, por njëkohësisht e cilësoi si një angazhim të tij për bashkëpunim me partnerët strategjik, një prej të cilëve është edhe Gjermania. Komisioni i ligjeve është duke diskutuar projekt ligjin për policinë gjyqësore, pjesë e paketës së reformës në drejtësi. Ky projekt është pjesë e rëndësishme e reformës dhe diskutimi i tij është ndjekur me shumë interes nga përfaqësuesit e ambasadës së Shteteve të Bashkuara në Tiranë. Në mungesë të opozitës, zëri kundër ndaj ligjit ishte ai ish ministri të Brendshëm Fatmir Xhafaj. Në monitorimin e përfaqësuesit të ambasadës amerikane, misioneve ndërkombëtare që asistojnë reformën në drejtësi dhe OSBE-s, Komisioni Parlamentar i Ligjeve nisi diskutimin e projekt ligjit për funksionalitetin e policisë gjyqësore. Ish-ministri i Punëve të Brendshme Fatmir Xhafaj adresoi një akuzë të fortë ndaj trupës së policisë gjyqësore. Oficerët e policisë gjyqësore, ta themi troç në seksionet pranë prokurorive, në shumicën e rasteve shërbejnë si sekser prokuror. Nga mënyra se si është organizuar, kanë shërbyer kryesisht për të zgjidhur çështjet të raportit të prokurorëve me klientët e subjektit, më shumë se sa për hetime procesuale. Si përgjigje për kolegun Xhafaj, Ulsi Manja, kreu Komisionit të Ligjeve, shpjegoi synimin e projekt ligjit. Sipas këtij ligji, prokurori do ta disponojë një dosje, do ta delegojë te një oficer i policisë shtetit për hetim, ai deri kur të mbarojë hetimi, nuk mund të transferohet nga një drejtori vendore në një drejtori tjetër, pa i dhënë zgjidhje dosjes hetimore që ka. Por Fatmir Xhafaj nuk u dakordsua me këtë përgjigje. E zgjidhte ping-pongun që përmendet ju? Unë them jo.
Unë them jo, por kodi i procedurës penale në vetvete nuk parasheh mënyrën se si do të jetë organizuar kjo gjë nga pikpamja e funksionalitetit. Por meraku im, shqetësimi im është që pasandaj kur vjen rada për ta qartësuar të gjë, nuk e ka të qartësuar. Dhe ne sot duam apo s'duam me këtë zgjidhje që i japim në tërësinë e ligjit, çfarë do të kemi? Do të kemi ping-pongun ndërmjet dy institucioneve, se nuk e kemi zgjidhur. Në Burgje ndodhen aktualisht 980 persona që vuajnë dënimet për drogë. Shumica janë kultivues të cilët janë kapur me parcela, po në pronat e tyre është gjetur drogë, ndërkohë vetëm vjet janë referuar 200 raste për kultivim droge, megjithëse 2018 nuk ishte një vit kur hashashi u mboll masivisht. Le të ndjekim Anila Hoxha. Po tani kam dalë një muaj kam. Me toka me bakti, me ato më rënë. Dhe provosh më të mbjellësh hashash? E provova një herë. E kam pranuar dhe dënimin, e bëra kam dhe 5 muaj kusht akoma. Në Burgje vuajnë dënimin për çështje droge 989 persona. Neko Bruhama i dënuar më herët për kultivim kanabisi bashkë me të vllajin ka lënë fshatin dhe është rikthyer sërish te krimet e rënda. Kësaj radhe pozita e tij është rënduar, pasi një pjesë e grupit mes të cilëve edhe piloti që transportonte drogë janë në gjykim në Itali. Nuk them dot as për avion, as për helikoptera. Unë di këtë që kam bërë. Këtë që kam bërë e kam pranuar në gjykat. Në këtë gjykat këtu. Po ku dhe shisje ti? Kur mbillet të shashi, nuk e shesin të gjithë. E zbëjnë, nuk e qojnë gjithë në Itali. As në Gjermani. E bëjnë e kush vjen e mblet e shet. Po si u mblet ka shashi kështu kush vjen e mblet? Ka shkollaj u shet ka? Po ka shkollaj shitet. Vjen njëri kush ka shashi e shet e një. Sineko, i cili gjendet në ndënim alternativ, shërbimi i provës deklaron se aktualisht ka në mbikëqyrje edhe 135 të tjerë, ku kryesojnë të dënuarit me kusht nga qarku i Vlorës, Shkodrës dhe Kurbinit, rreth e këto të evidentuara edhe më herët, si zona ku mbillet më shpesh hashash. Kultivimi i kanabisit vazhdon të ngjelet një shqetësim serioz për autoritetet. Vetëm për 2018, policia ka referuar për ndjekje të mëtejshme penale 208 meshkuj në akuzën e kultivimit të kanabisit, prej të cilëve 87 vazhdojnë të jenë në kërkim. Si për herë edhe për 2019, policia ka nisur ndërgjegjësimin e komunitetit për të mos mbjellë kanabis sativa, madje ka nisur edhe kontrollet e pyjeve dhe parcelave, si dhe të objekteve të braktisura apo edhe serave. Kultivues do të thotë që prashit. E po tish? Por në dosjen për të cilën u dënua Neko Bruhamaj dhe të tjerë, antimafia në Itali arrestoi edhe Wilson Lamajn, i riu që kishte vendosur kontakte përmes të afërmve me kultivuesit dhe që transportonte me avion të vegjël ngarkesa droge nga fshatrat e Vlorës drejt Italisë. Studentët protestuesi janë rikthyer mësimit dhe po përfitojnë atë për cilën luftuan, uljen e tarifave të studimit. Përveç përgjysmimit të tarifave, ata që janë me rezultate ekselente, jo vetëm që nuk do të paguajnë, por përfitojnë edhe një bursë. Kristi Gongo bisedoi me studentët, disa prej të cilëve ekselent. Në masterin shkencor financë në Fakultetin e Ekonomisë, Zhdanova dallon për rezultate të larta. Studentja e ekselencës gjatë sistemit parauniversitar në vendlindje Mirdit i vendosi objektiva vetes, të cilat i ka arrir. Dhe sot ajo është përfituese reduktimit të tarifës së shkollimit, që për studentët me mesatare 9 deri në 10 është lehtësim. Tarifa vjetore është diku tek 1.050.000 të vjetra, ose po të flas me treja i bie 10.500. Edhe shkon diku te tarifa 525, domethënë që duhet të paguhet në përfundim të ciklit. Ndërsa Aneli është student i vitit të dytë në degën e financës. Zhvendosja nga Berati në kryeqytet për studime i rriti shpenzimet. Ndaj reduktimi i tarifës 50% për të dhe familjen e tij është ndihmë. Tani ka për të paguar vetëm 17.050 lekë, ndërkohë që bursa e dhënë për studentët ekselent dhe përjashtimi totalisht nga tarifa e motivon për të rritur mesataren 8.7 që ka aktualisht. Përfitimi i bursës mujore është një shtysë për mua që të arrijë rezultate akoma dhe më të mira për këtë vit. Protesta, mendojnë studentët, vurin në lëvizje të gjitha institucionet për të përmbushur kërkesat e tyre, megjithse për disa janë ende në pritje të realizohen. Kam qenë edhe pjesë
e protestës. Besoj se disa pika dhe kërkesa që janë ngritur ishin në baza të drejta, por normalisht kjo rrit edhe kërkesën dhe përgjegjësinë nga studentëve. Që nuk mund të marrësh edhe të përfitosh, po edhe duhet t'japësh edhe të kontribuosh. E doja edhe unë një arsim më të mirë, salla dhe leksione më dinjitoze. Gjithashtu më është dukur që figura e studentit nuk ka qenë mjaftueshëm e vlerësuar. Pas protestës studentore, besoj se figura e studentit deri diku është lartësuar akoma më shumë. Korça quhet si një qytet i pastër, por që të mbetet e tillë çdo vit organizohet një fushat pastrimi. Le të ndjekim Doriela Çulën. Korça njihet si një prej qyteteve më të pastra në Shqipëri. E pavarësisht kësaj, vazhdojnë përpjekjet nga instancat për të sensibilizuar dhe edukuar qytetarët apo të rinj për ta mbajtur pastër mjedisin ku ata jetojnë. Në Korçë ka nisur tashmë zbatimi i programit mjedisor 18 ditë për 18 lagje. Një program i cili konsiston në pastrimin e çdo lagjeje të qytetit, bazuar në një grafik të caktuar, ndërsa ftohet të bashkohen edhe qytetarët. Bashkia e Korçës, në bashkëpunim me firmën e pastrimit, ka arritur të ndërgjegjësojë nxënësit e shkollave të qytetit, ku pikërisht ditën e sotme nxënës të gjimnazit Raqi Qirinxhi kanë zgjedhur të pastrojnë në disa prej pikave më problematike dhe të ndotura të qytetit. Gjimnazi Raqi Qirinxhi kishte një ide për të dalë nxënësit që kishin sot orën e fizikulturës dhe për të pastruar Korçën, për ta bërë Korçën një vend më të bukur, sepse gjithmonë një vend më i bukur është një vend më i pastër, më i shëndetshëm. Përderisa nxënësit e pastrojnë mjedisin, kjo do të thotë se ata e kuptojnë se çfarë punë kanë punonjësit e bashkisë dhe punonjësit e tjerë që merren me pastrimin e territoreve dhe ata normalisht që do të ndërgjegjësohen dhe do jenë më të vetëdijshëm kur ndotin mjedisin. Mjedisi ku ne jetojmë duhet të jetë i pastër, sepse një mjedis i pastër është edhe një jetë e shëndetshme për të gjithë ne. Përpos pastrimit të qytetit, korçarët kanë arritur ta çojnë në një tjetër stad nivelin e menaxhimit të mbetjeve urbane. Pikërisht në disa prej lagjeve karakteristike të Korçës, mbetjet ndahen që në burim duke ricikluar kështu të gjitha materialet. Kjo është një prej meritave të qytetarëve korçar, të cilët vazhdojnë të ruajnë si një traditë të tyre të shenjtë pastrimin e ambientit përreth. Serbia do të padisë në gjykatën e arbitrazhit qeverinë e Kosovës për çështjen e taksës mbi mallrat e saj. Kjo u deklarua sot në Beograd, ndërsa shefja e qeverisë serbe e mori përgjigjen nga ministri kosovar Valdrin Luka, i cili tha se taksa nuk do të hiqet. Ky debat megjithatë nuk i pengoi të dy vendet të nënshkruanin marrëveshjen për heqjen e tarifave roaming në Ballkan. Nga Beogradi raporton Elda Menga. Kosova dhe Serbia do të përballen shumë shpejt në arbitrazh për taksën mbi mallrat serbe. Kryeministria e Serbisë konfirmoi lajmin zyrtarisht për mediat në samitin e dytë digjital, i cili po mbahet në Beograd. Što se tiče arbitraže, ne si shtet që respektojmë rendin dhe ligjin, po planifikojmë të dërgojmë çështja në arbitrazh përmes CEFTA-s. Kjo është mënyra e vetme tani për tani që t'i mbrojmë interesat tona shtetërore dhe të gjithë ata që kanë nënshkruar marrëveshje, të respektojnë ato. Përndryshe duhet të merren masa. Kërcënimi me arbitrazh nuk e trem Kosovën, e cila këmbgul se pa marrëveshje nuk ka tërheqje. Por përplasja për taksën nuk e ka ndalur Kosovën dhe Serbinë të jenë mes 6 vendeve të Ballkanit Perëndimor, përfshirë edhe Shqipërinë, të cilat nënshkruan marrëveshjen për heqjen e tarifave roaming. Majlinda Bregu, sekretare e përgjithshme e Këshillit të Bashkëpunimit Rajonal, sqaroi lehtësirat në komunikim që ofron marrëveshja. Pas një periudhe të gjatë një vjeçare pune me vendet e Ballkanit Perëndimor për t'i hapur rrugë uljes së tarifave mes Bashkimit Evropian dhe vendeve të Ballkanit, u bë mundur firmosja e marrëveshjes. Sjell përfitim real për xhepat e qytetarëve. Tarifat e roaming do të jenë më të ulta. Nga Tirana në Beograd dhe Sarajev nuk do të kenë merak se ka lënë kartën roaming pa marrë. Ditë të ketë një sër hapash deri në zbatimin e marrëveshjes për të bërë të mundur që të reduktohet çmimi i mesazheve dhe i telefonatave dhe interneti, derisa të bëhet zero tarifa në 2021. Lajmi i mirë i hap rrugë marrëveshjes për të ulur tarifat me vendet anëtare të Bashkimit Evropian. Me një marrëveshje që Bashkimi Evropian harxhoi 10 vjet, s'ka pse mos të ndihemi mirë. Ulja e tarifave roaming do të nisë nga ky vit, ndërsa zerimi i tarifave do të realizohet në 2021. Nga Beogradi për Top Channel, Elda Menga.
Kërcënimi që vjen nga Rusia ishte në thelb të një fjalimi që shefi NATO-s mbajti para Kongresit Amerikan në Washington. Jens Stoltenberg deklaroi se me gjithatë në Europë nuk do të vendoset asnjë bazë raketash toksore bërthamore si kundër përgjigje për kërcënimin rus dhe rrezikun e një lufte të re të ftohtë. Sekretari i përgjithshëm i NATO-s Jens Stoltenberg po i mëshon në Washington kërcënimit që vjen nga Rusia. Një ditë më parë para Kongresit ai tha se pavarësisht kërcënimit rus në Evropë, nuk do të vendoset një bazë raketash toksore bërthamore, ndërsa sot i shtriu dorën edhe një herë Moskës, duke thënë se ka ende mundësi për të rikthyer në binar. Por sipas tij, antarët e NATO-s po fillojnë të përgatiten për një botë pa marrëveshje INF mes SHBA-s dhe Rusisë, që ndalonte përhapjen e raketave me rreze të mesme dhe të shkurtër veprimi. Është ende e mundur që Rusia t'i rikthehet marrëveshjes sepse periudha e përfundimit procesit të tërheqjes zgjat deri në gusht. Ndaj ne i bëjmë thirrje Rusisë të kthehet sepse marrëveshja INF ka qenë shumë e rëndësishme për sigurinë europiane. Stoltenberg sidoqoftë nënvizon se dislokimi i raketave SSC-8 prej disa vitesh nga ana e Moskës është një shqetësim i madh. Është shumë shqetësues fakti që Rusia prej disa vitesh ka dislokuar raketat e reja SSC-8. Është një raketë në cilën mund ngarkohen testata bërthamore, e lëvizshme, e vështirë për t'u dalluar dhe mund të arrijë qytetet europiane dhe të rrisë rrezikun e përdorimit të mundshëm të armëve bërthamore në një konflikt të armatosur. Sipas shefit të NATO-s, një marrëveshje që respektohet vetëm nga një palë nuk mund të garantojë sigurinë. Ndërkohë, sekretari amerikan i shtetit Mike Pompeo tha se NATO duhet të jetë më e adaptueshme në mënyrë që të përballet me kërcënimet që ekzistojnë aktualisht në botë, siç janë agresioni në rritje i Rusisë, konkurenca strategjike e Kinës, migrimi i pakontrolluar, sulmet kibernetike e të tjerë. Në Muzeun Kombëtar është hapur një ekspozit me tematik dallëndyshet. Frymëzimi i parë për një ekspozit kushtuar dallëndysheve nga Elian Tanini vjen me dy poezit e Filip Shirokës, Shko dallëndyshe dhe dallëndysheja. Sot ai ka plot 160 piktura kushtuar simbolikës së tyre, si shenjë frymëzimi për të krijuar një jetë të re. Por përveç kësaj ai na sjell edhe kujtime të fëmijërisë, sepse janë ato që diktojnë Tanini në këto tablo. Për mua ka një lidhje shpirtërore sepse jam rritur në shtëpinë time me një folet dallëndyshesh që kanë ikur dhe kanë ardhur gjithmonë në fillim dhe në fund të pranverës. E gjitha kjo më ka bërë që të frymëzohem nga një folet dallëndyshesh e cila ka në cep të balkonit që për vitin 1956. Fëmijët e dallëndysheve, ngjyrat e gëzuara dhe të qeshura i bëjnë punët e tij të kenë një prekje fëminore, që nuk të kujton vetëm folezën e dallëndysheve në balkonin e shtëpisë së tij, por edhe përjetimet personale, sidomos lirinë. Fëmijëria për mua është pasuria vetëm shpirtërore që më bën ta kujtoj më shumë edhe të frymëzohem për saj. Nuk e di se kur ka për të mbaruar ndonjëherë ky frymëzimi nga fëmijëria, por kam ende simbolika që dua t'i vazhdoj. Për shembull, gjithmonë kam menduar se nëse do krijoja një shtet ose një simbolik kombëtare timen, kuptohet që flamurin kombëtar për shembull ose simbolikën kombëtare timen do ta kisha bërë me dallëndyshe. Ky ekspozit personale me dallëndyshe, sipas Taninit, na përfaqëson edhe ne, dëshirën për të shtektuar, për të rikthyer, apo edhe dallëndyshet e para që përfaqësojnë njerëzit e parë që emigruan që kur fluturimi ishte ndaluar. Kuptohet që ka një simbolik shumë të pastër edhe me Shqipërinë. Qëllimi është për të kthyer në folen tënde të parë, për të mos ta braktisur atë. Ekspozita do të qëndrojë deri më 7 prill në Muzeun Historik Kombëtar. Kushdo që do të udhëtojë në Vjenë do të ketë mundësinë të shikojë taksit fluturuese. Mjetet për transport publik janë prodhuar nga një kompani kinezo-austriake. Ajo është projektuar për njerëz të zakonshëm dhe është, siç thon prodhuesit, ekstremisht e sigurt. Fluturimi i parë publik i një mjeti autonom ajror është zhvilluar në objektivët e kamerave në Vjenë të Austrisë. Taksia fluturuese e prodhuar nga kompania kineze E-Hang dhe ajo austriake FACC u testua përpara hapjes së festivalit For Game Changers, që do të mbahet në kryeqytetin austriak në datat 9 deri në 11 prill. Bëhet fjalë për një festival ndërkombëtar digjital për ndikuesit vizionarët, ata që do të ndryshojnë të ardhmen.
Në thelb ky mjet do të ofrojë një transport shumë të besueshëm nga një destinacion në tjetrin, brenda një kohe shumë të shkurtër. Nëse do të udhëtosh në rrugë, një udhëtim 10 minutësh mund ta bësh edhe për 1 orë apo 1 orë e gjysmë, ndërsa me taksin fluturuese vonesa nuk konceptohet. Ka disa avantazhe, para së gjithash është autonome, pra është dizenjuar dhe prodhuar për njerëz normal që nuk duhet të kenë një patent piloti, që nuk e kanë idenë se si fluturohet. Së dyti është ekstremisht e sigurt. Të parët që u ngjitën në taksin fluturuese ishin gazetarët dhe kjo u bë me qëllim që të popularizohet kjo teknologji mes autoriteteve dhe përdoruesve të mundshëm. Sipas prodhuesve, sfida më e madhe tani është infrastruktura dhe rregullat, si do të niset mjeti, si do të certifikohet, si do të koordinohet e të tjerë. Por gjithçka sipas tyre është lehtësisht e rregullueshme. Ata duan të nisin prodhimin në fund të 2019-s, ndërkohë që rreth 300 prej këtyre mjeteve janë shitur tashmë, e pas prodhimit do të shpërndahen porositësve. Ishte gjithçka për këtë edicion, ju falenderoj që na ndoqët. Mirupafshim.